Atëherë edhe sot u paraqita në SPAK në cilësinë e personit nën hetim për çështjen e sterilizimit. U moran pyetje nga hetuesi. Unë ju e dini kam qenë në dispozicion të gjithë veprimeve hetimore dhe do të vazhdoj të jem. Sot vazhdua me pyetjet për çështjen e sterilizimit. Përsëri sot diskutuam edhe për gazin dhe për aneksin 8, madje për aneksin 8 në një pjesë shumë të plot, sepse siç e dini, lidhet me këtë çështje dhe konkretisht aneksi 8 është pjesë e dokumenteve standarde tenderit të sterilizimit, e listës investimeve që duhet bëjnë operatorët, që pastaj është bërë pjesë e ofertës edhe më tej e kontratës. Ndërkohë, siç edhe mund ta shihni, edhe sot kam ardhur me ndihmën e avokatit, me automjetin e famshëm luksoz Tuareg, i cili është i parkuar aty. Qeni që pitu prapë sot i beqa. Prapë i mi që pitu? Faleminderit. Pietra, po, faleminderit. Gjoba ishte vënë në emër të shteta si termal Kurtulaj. A mund të asqaroni për publikun, atere, cila është njohja dhe lidhja juaj, atere, sepse del zoti Kurtulaj. Lidhja me ermalin, ju a kam thënë prej kosh. Ka një arsye shumë thjesht, pse unë vi me automjetin e tjerë dhe jo me timin. Unë nuk di ti jap makinës, kam patur kur dëshmi drejtimi. Faleminderit.